Bashkimi Evropian ka shprehur keqardhje që lista serbe nuk e ka shfrytzuar të drejtën për të marrë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme në katër komunat në veri të Kosovës të banuara me shumicë serbe, që do të mbahen më 23 prill. Zgjedhjet e jashtëzakonshme fillimisht ishin shpallur më 18 dhjetor të vitit të kaluar, por me kërkesë të bashkësisë ndërkombëtare ishin shtyrë për në prill. Për zgjedhjet në veri kanë aplikuar 11 kandidat, të cilët janë certifikuar sërish të hënan. Ligji për zgjedhjet e përgjithshme dhe ligji për zgjedhjet lokale nuk e kufizon se sa duhet të jetë pjesëmarrja e votuesve në një proces zgjedhor në mënyrë që pastaj rezultatit të mund të certifikohet nga ana e KQZ-s. Por çfarë ndodh nëse në këto komuna të banuara me shumë të serbe, në dy prej të cilave nuk ka asnjë kandidat serb, fitojnë shqiptarët. Nuk mendoj se do të mund të kishte jetë gjatësi, pra nuk nuk nuk, nuk do të mund të kishte fuqi politike, pushtet politik real do ta kishte formal, por jo real sepse pushteti real E, jipet nga qëtëtarët që dalin në, në, në votime. A i predë zgjidhje politike për këtë qështje? E, duhet këtë kompromise edhe nga kërëminisi Kurti, edhe nga presidenti Vucic, në mënyrë që të arrijet në do një e, Modalitet. Ke çardhen për mos pjesëmarrjen e listës serbe në këto zgjedhje ditë më parë kanë shprehur edhe vendet e grupit të Quintit. Presidenti serb Aleksandar Vučić në ohër pati thënë se zgjedhjet në veri mund të shtyhen për në qershor. Komunat veriore kanë mbetur pa kryetar dhe asambles pas largimit të serbëve nga institucionet në veri. Kushti i fundit i listës serbe për të marrë pjesë në zgjedhje ishte tërhiqja e njësi speciale nga Veriu dhe themelimi i asociacionit të comunave me shumicë serbe.